jeni sërë së bashku në transmitim të drejtë për drejtë, sekundër dhe Anon Çova, me mua në studio tani në hapsirën të ftuarit të ditës, është zoti Ervin Saliani, deputet i Partisë Demokratike, njerëz i kryetar i Komisionit Hetimor Parlamentar të sistemit tim, si cili përmbylli punimet me dy raporte, një të opozitës, një të Partisë Socialiste, dhe në fund u votua i Partisë Socialiste, i cili ende nuk është zbardhur në fakt. Mirëserdha zoti Saliani në studio, kënaqësi t'ju kem këtu. E para njerë, e di që e keni kërkuar disa herë shtyrjen e mandatit atij komisioni dhe nuk u realizua diçka e tillë. Ju jeni kënaqur gjithsesi nga gjetjet që prodhoi ky komision dhe nga vërtetimet që arritët ju të bënit në të? Komisioni hetimor ka zbuluar më shumë se sa ka pasur në objekt të veprimtarisë. Pra ne kemi në nisje të sesionit, por shumë përpara fakt që kur bëm kërkesën për ngritjen e komisionit hetimor që u refuzua nga Partia Socialiste, ne kemi kërkuar shqyrtimin e veprimtarisë të institucioneve që kanë për detyrë mbrojtjen e të dhënave të sistemit TIMSS dhe ndryrjen e pretenduar në atë kohë në këtë sistem. Me ngritjen e komisionit hetimor u vërtetua ndryrja në sistem, pati një arrest sot, është një person i arrestuar me arrest shtëpie për ndryrje në sistemin TIMSS dhe pa diskutim pasaj gjatë hetimit parlamentar, ne kemi arritur të zbulojmë shumë edhe se sa kemi pretenduar, për është zbuluar që gjithë emërimet e drejtuesve të lartë policisë shtetit që kanë të bëjnë qoftë me mbrojtjen e sistemit TIMSS, por edhe ata që kanë të bëjnë me administrimin e sistemit TIMSS, kanë qenë të emëruar në mënyrë të paligjshme. Pra janë emëruar shumë, apo kanë aplikuar shumë përpara se sa të krijoheshin funksionet e veçanta, pra nga drejtoria në departamente, janë emëruar pa plotësuar asnjë kriter që përcakton ligji i policisë shtetit, pa kryer Akademinë e Sigurisë, pa plotësuar formularët e dekriminalizimit, pa pasur arsimimin përkatës, pa pasur eksperiencën përkatëse, pa u pajisur me certifikata sigurie, madje në një rast certifikata e sigurisë është refuzuar për të dhënë ndaj këtyre drejtuesve, dhe ndërkohë kemi arritur pasaj të zbulojmë të dhëna tjera që janë të paimagjinueshme. Është arritur të vërtetohet edhe nga dëshmitë e drejtuesve të lartë policisë që sistemi TIMSS është manipuluar. Pra qartësisht i manipuluar. Do të thotë që nëse ju shkoni me pasaport në sistemin në pikën e kalimit kufitar dhe paraqesni aty pasaportën dhe inspektori policisë e kalon, e skanon pasaportën, por nëse ju keni gjetur dhe keni paguar apo keni lidhje politike apo keni miqësi, nuk di ta them se cila është, un jam i qartë që ajo bëhet për korrupsion ose për lidhje politike. Çfarë bëhet aty pastaj? Nuk regjistroheni fare në sistem. Pra është njësoj sikur të mos e keni. Pra kaloni pa u regjistruar. Pra ju kaloni pa u regjistruar fare. E kuptoj. Pra sikur nuk keni paraqitur pasaportën fare. Është ndryrja në sistem që bën të mundur, pra kapja e drejtuesve të lartë policisë, të cilët të shmangin në sistemin qendror që ju të regjistroheni. Dhe kjo, sipas dëshmive të dhëna, mund të bëjë të mundur që jo një person, por edhe 25.000 persona, tha drejtori i departamentit, por edhe 100.000 persona mund të kalojnë pa u regjistruar. Dhe do të thotë që nuk regjistrohen kur skanohet emri i një personi, po marrim rastin e një personi që është në kërkim ndërkombëtar apo në kërkim kombëtar. Në rastin që ky person është në sistemin TIMSS dhe pasaporta e sinjalizon në mënyrë të menjëhershme dhe duhet bëhet arresti i tij, në rastin e manipulimit që i kanë bërë këta sistemit, për persona të tillë me rekorde kriminale nuk jep asnjë sinjal dhe bën të mundur arratisjen e tyre. Siç edhe ka ndodhur që çdo operacion i spakut apo pjesë të madhe të operacioneve për persona me rrezikshmëri të lartë që kanë kryer krime të rënda, ju e dini që nuk janë këtu. Pra kanë ikur në Dubai apo në vende të tjera. A keni arritur të vërtetoni se sa njerëz të kësaj kategorie nuk janë regjistruar për një periudhë të caktuar kohë dhe për cilën periudhë? Ne dimë që kjo ka ndodhur në disa raste, por për ta bërë të themi një raport të plotë se sa kanë qenë rastet, prandaj kërkuam zgjatjen e komisionit hetimor për shkak se na dolën fakte të reja, sepse për gjithçka që kishin pretenduar ne kemi mbyllur punën dhe e kemi tek kaluar duke bërë shërbim publikut, por dhe institucioneve. Ajo që është për të theksuar është që ne duhet të shkonim hetimit në fund për personat që e kanë kaluar, për sa është bërë ndryrja në sistem, për caktuar ekspert, për të thirrur persona të tjerë të cilët kanë bërë të mundur që këta individ me rekorde kriminale të kalojnë e kështu me radhë. Por jo vetëm kaq, fakti që sistemi është i manipulueshëm mund të bëjë që dhe persona me lidhje politike, familjar të personave politik, politikan vet, ta shmangin, por derisa shmanget për personat krimit të organizuar, mund të shmanget dhe për këta.
Ne kuptoj. Çka do të bënte një, po themi, nuk do të përdore si provë nga institucionet e drejtësisë për etime që ata mund të kenë për udhtime, për... Ju e dini që një pjesë e madhe e etimeve të kaluara kanë pasur sistemin tim si provë për kalimin kufitar, për kalimin me njerëz të caktuar edhe kështu me radhë. Tjetra që është... Përveç personit i cili ka një masë sigurie tani, ju rezultojnë sa të tjerë që kanë ndikuar në këtë histori, dhe kanë ndërhyrë në sistemin Teams? Ne kemi dërguar, më saktë do të dërgojmë në SPAK, një numër prej 10 funksionarësh të lartë, minimalisht të cilu duhet përgjigjen për aksaj strukture, që me veprimet ose mos veprimet dhe tyre, kanë sjell këto pasoja. Për cilën periudhë, zotë Saljani, po? Do ju them edhe me emra tani. Ajo që kemi arrit tjetër për të bërë një përmbledhur është që është faktuar për ashtu që persona të pa autorizuar kanë pas akses në Teams, pra nëse ju jeni në zyrën tuaj, në punën tuaj, dhe keni pas miqësi me ministrin e brendshëm apo me drejtorin e përgjithshëm apo me drejtuesin e caktuar, ju kanë dhënë akses të aksesoni Teamsin nga zyra juaj pa pas asnjë funksion policinë e shtetit. Po si ma japin këtë akses, do më thënë me kode, me... Këtë pyetje kam edhe unë, dhe japin të kesh aty, që të shantazhosh në një atë, kërcënosh atë, kesh të kuptosh, dhe ju e dini që një pjesë e madhe të dhënave të sistemit Teams janë përdorur, dhe kjo është faktuar nga përgjimet që kanë dalë nga SPAK-u, në përmjet zbërthimit të Skype, që sistemi Teams është përdorur për gjuhëti ndaj kundështarëve brenda krimit të organizuar, për t'i eliminuar, për t'i bërë shantazhe dhe kështu me radhë. Pra ne kemi te kaluar, po themi, pritshmërinë tonë në lidhje me këtë objekt që kishim në nisje, por është bërë hetimi pa plot për shkak të dhënave të reja që kanë dalë në këtë hetim parlamentar. Për cilën periudhë bëhet fjalë? Ju lutem, ma kujtoni, pra këto ndërhyrje të këtyre mbi 10 personave, për cilën periudhë bëhet fjalë? Shikot, nuk mund të them do të periudha, pra për të qenë i sakt, ditë ju them që është vërtetuar ndërhyrja në Teams. Për të bërë një ekzaminim të sakt, do duhet të kishim ekspert, që u miratua, por nuk u pranua nga Partia Socialiste më mbrapa, të cilët ekzaminonin dhe bënin ekspertizë të sakt, po, në lidhje me dhe kontrolonin sistemin ku është ndryrë, se është ndryrë, cilët kanë qenë personat e kështu me radhë. Tjetra që ne kemi arritur të vërtetojmë, është që ndëryrja që është bërë në datën 2 gusht të vitit 2023, në godinën ku ruen të dhenat, që është një godinë e rëndësie të veçantë, ku ruen të dhenat e sistemi Teams, e gjithë ndëryrja është bërë në mënyrë të paligjshme dhe pa autorizuar. Pra, 8 persona ka hyrë në një godinë në mënyrë të pa autorizuar, disa që s'kan lidhe fare me policinë e shtetit, punojnë në stakshit apo shok të drejtuesve të policisë, dhe kemi arritur po ashtu të konfirmojmë që të paktën 3, po quaj USB, kanë qenë të mbushura plot me të dhënat e sistemi Teams, të cilat nuk dihet ku do të shkonin, nuk dihet nëse do të ripunoheshin edhe do të futeshin në sistem të dhënat e tjera të manipuluara për vitet kaluara, për situata për shembull ku nuk e kam pas këtë, nuk ju ka shkuar në mendje që ti disa individëve rrotull Partisë Socialiste që të manipulonin sistemin, dhe meqense kanë manipuluar për disa, ti bënë një ndryrje dhe për persona tjerë. Kështu që në këtë kuptim, kjo është një nga komisionet në këndvështrimin tim që ka pasur sukses, ashtu si që besoj që komisionet e timore, prandaj nuk i lejon qeveria dhe Partia Socialiste, sepse zbulojnë afera dhe e kryen funksionin që i ka lënë kushtetuta. Pra, komisionet e timore bëjnë kontrol parlamentar, mbikëqyrje parlamentare, tim parlamentar, dhe propozojnë, si që kemi propozuar në përgjësi për 10 individ, duke përfshirë minister brëndshëm, ish minister brëndshëm, drejtorin e përgjithshëm policisë, ish drejtorin e agjensisë mbikëqyrjes policore, drejtorin e DTI, se kështu me radhë. Target grupi nga hetimet që keni bërë, hetimi parlamentar, target grupi që ka kaluar pa u regjistruar për shkak të ndërhyrjeve në sistemin Teams, është ai i krimit organizuar më së shumti, apo ka edhe nga politika, qofshin këta dhe familjarët politikanëve? Po i referohem drejtorit të DTI-s, i cili tha që mundet dhe gjasat janë që tjetë përdorur, ju thoni 25, ta unë po them 25.000, tha i, pra potenciali është mund të përdorur nga kushdo që ka pas interes, nga persona me rekorde kriminale,
apo persona që janë pjesë e grupeve strukturuara kriminale. Pra, kur janë persona me rekorde kriminale apo që duan të fshehin një krim, nuk përfshihet që mund të jenë nga politika apo nga krimi organizuar. Që në çdo rast është e rëndë. Dhe ajo dhe një element tjetër që është shumë i rëndë dhe që cënon në themel sigurinë kombëtare, që është edhe kjo e vërtetuar, është që në sistemet e policisë së shtetit, përfshirë dhe sistemin TIMS, pavarësisht se na është ndryshe në të kaluarën, pra ka gënyer ministria dhe qeveria, jemi në kushtet ku në vitin 2021 ka pas hakerim të sistemit dhe nga që nuk kanë dashur ta pranojnë që ka pas hakerim, e kanë lejuar që deri në vitin 2022 vjetësi hakerusi të rrinë sistem dhe të vjedhë çdo dhënë policisë shtetit. Dhe të dhënat e sistemit TIMS fatkeqësisht. Kush është hakeruesi? Nga Irani është apo? Këtë nuk e di, ta them. Nuk e kuptoj. Them që është hakerus dhe ditë ju them tjetrën që të dhënat e sistemit TIMS shiten edhe blien online. Shiten edhe blien online? Kush ka interes, çka do të thotë që shërbimet tuaja po marr rastin që kanë interes shtetet të cilat janë raporte jo miqësore, por armiqësore me Shqipërinë, mund të marrin të gjithë dhënat e sistemi TIMS, ti blen për ti keq përdorur apo për ti përdorur për interesat e tyre. Kështu që në këtë kuptim jemi në kushtet një cënimi të rëndë të sigurisë kombëtare dhe jemi në kushtet ku masat duhet merren në mënyrë të menjëhershme dhe për të ardhur pasaj te një element që duhet ta qartësoj, se me të drejtë ju pyetët që ka dy raporte. Po. Po. Dhe u votuar në Partia Socialiste, apo jo? Po, pavarësisht se Partia Socialiste bëri një raport, ju e patë që unë ju thash, po e pranojmë 100% raportin tuaj dhe i bashkangjisim të dy raportet për të dalë me një raport për bashkët, se qëllimi duhet jeti për bashkët dhe nuk u pranua. Gjithsesi, raporti i Komisionit të Dimor, bashkë me mendimin e pakicës që e raporti që propozova unë, do të jetë i bashkangjitur dhe do t'i dorëzohet strukturës posaçme antikorrupsion. Pra këtë nuk e do të nesër do të kemi diskutimin në parlament. Unë kam firmosur që sot që të dy raportet shkojnë në strukturën e posaçme antikorrupsion dhe besoj që pas zbardhjes që i bie javën tjetër do të depozitohet në SPAK për të bërë hetim thelluar për qëllimet, për persona të tjerë që mund të jenë përfshirë, për nivelin deri ku e kështu me radhë. Pra nuk e shmangin dot që kjo çështje do të hetohet tani edhe nga një strukturë specializuar siç është SPAK-u. Përse nuk u pranua kontraktimi i ekspertëve të jashtëm që do të zbardhnin, do të ulumtonin, do të hetonin po, ashtu siç duhet ndërhyrje në sistemin tim? Është e qartë sepse Partia Socialiste do të bëjë bllokim sa të mundet. Pra fakti që e gjendur në këto kushte, deputetët që duhet të ishin anë ligjit janë bërë barrikad dhe janë kanë kaluar në anën e të palishmes. Po cili është argumenti që u dha? S'ka argument, pra. Pa argument të pse mos shkruhet. U votua kundër. Pse shkonin në tualeta ata 2 muaj nuk i gjeje dot. Në 4 muaj që kishte afat komisioni, 2 muaj e pak nuk kanë qenë se ishin për tualete. Tualete s'arrit dot të robi 2 muaj gjatë gjithë vitit, jo më në një periudhë 4 muajore. Kanë gjetë çdo justifikim edhe qesherak për të bllokuar punën e komisionit, por me insistim edhe me qëndrimet që ne kemi mbajtur, edhe për shkak të interesit që ka ky komision, jo vetëm shqiptar, por edhe nga partnerët, është bërë mundur që të arrijmë në një produkt konkret, i cili besoj do t'i vlejë për hetim jo vetëm SPAK dhe institucioneve drejtësisë, por edhe si punë për të ndryshuar dhe për të bërë mundur po themi një rregullim ligjor të gjithë këtyre elementëve. Ashtu siç do të shihni që siç do të shihet në të ardhmen që nuk do të shpëtojnë dot përgjegjësisë, qoftë a do t'i largojnë, do të gjejnë se bebe që t'i largojnë nga detyra, a do t'i bëjnë sikur i çojnë në pozicione të tjera, por është e pamundur që të ndrojnë në pozicione persona të cilët janë përfshirë në këtë aferë. Zoti Saljani, keni tentuar të rrisni pagën vetes, ju deputetët e opozitës? Kjo është